Bëri dhe zonja Lindita Nikollit të tëftoj zonja Lindita si kryetare të sapo zgjedhur të kuvendit urime dhe suksese më tej. Faleminderit. Faleminderit. Dashur qytetare dhe qytetar shqiptar, të nderuar drejtuese e seancës, të nderuar kolege dhe kolegë deputetë, të jem sot këtu para jush, para popullit shqiptar, e zgjedhur për të qenë e para mes të barabartëve në kuvendin e Shqipërisë, shtëpinë e të gjithë shqiptarve, është një nder që nuk thuhet dot me fjalë. Prandaj edhe fjalët do t'i kursej sa të mundem sot, që kohën t'ia lëm sa më shumë punës në 4 vitet që po nisim së bashku. Për kushtimin ndaj Republikës, Kushtetutës dhe ligjit kanë qenë për herë detyrë për mua. Sot bëhen edhe një përgjegjësi shumë e lartë, më e lartë se çdo kisha menduar në jetë. Kjo përgjegjësi dhe ky përkushtim janë sot aleatët e mi në detyrën e kryetares kuvendit për të marrë sot një angazhim të fortë, për të sigurt, për të drejtuar punën tonë të përbashkët me debat dhe jo ngritje, politik dhe jo retorik, bashkëpunim dhe jo ndarje e përçarje. Kam fatin që do të eci në një rrugë të shtruar me seriozitet, pa ansi dhe kompetencë politike e institucionale nga paraardhësi im Zoti Gramoz Ruçi, të cilin dëshiroj ta falenderoj me zemër për punën dhe modelin që krijoi në jetën politike dhe në drejtimin e kuvendit të Shqipërisë. Zonja dhe zotërinj, ky kuvend është rezultati i votës lirë të qytetarëve shqiptarë në zgjedhjet e 25 prillit, që prodhuan një majorancë të qartë dhe formacione politike po aq të lezueshme në shprehjet vullnetit të grave të burrave të Republikës së Shqipërisë. Por shifrat e faktet pozgjedhore, madje as përkatësia ime politike, nuk do të jenë as pak ylli i karvanit në detyrën që përgatitem të marrë përsipër. Kjo është pak, por e sigurt. Për mua, shumicën nga pakica do t'a dallojnë vetëm numrat. Por nga hapësira, mundësitë e kontributit në jetën parlamentare për zhvillimin e vendit dhe konsolidimin e demokracisë, të gjithë do të ndihen të barabartë. Bashku vendin duhet ta bëjmë një pasuri publike, jo një problem për publikun. Kuvendi duhet kthyer në shembullin e bashkëpunimit për të mirën e qytetarëve, për të mirën publike. Të mos kërkojmë thjesht përgjigje të majta apo të djathta, por përgjigje të drejta. Në këtë sallë dhe në këtë vend, armiku nuk jemi ne, të majtët apo të djathtët, socialistët apo demokratët. Ne jemi individ me pikpamje të ndryshme, shpeshherë dhe të kundërta, që debatojmë për të bërë të mundur që Shqipëria të fitojë mbi armiqtë e vërtet, për çarjen dhe urrëtitjen. Zoti Basha merr fjalën jashtë sallës së kuvendit, e ndjekim.